Gjaku i dëshmorëve nuk harron. Lavdi për jetë shtarëve tanë. Kënga zyrtare e filmit nga Studio Muli. Po vjen një histori që nuk harrohet kur. Një tokë e djegur, një popull që nuk u përkull. Sonte këndon Studio Muli me një këngë patriotike, kushtuar filmit Tokë e djegur nga Studio Muli. Në tokën time unë ngritimi, u dojtë shpresa, u tret gëzimi. Rrugët heshtën, shtëpit u zbrazën, zemrat shqiptare kur nuk u ndalën. Në vitin 99, Kosova përjetoj ditët më të rënda. Shumë familje lanë shtëpit, shumë fëmijë mbetën pa buzëqeshje. Ushtarë të ushtrisht, lirimtarët e Kosovës, u ngritën pëndere për liri, me bes, me guxim, me sakrificë. Mbrojtën tokën e të parve, shumë ranë e fushën e vetes, por emri tyre mbeti pa vdekshëm. Me gjakun e tyre u shkrua historia, që breza do ta kujtojnë gjithmonë. Tokë e di djegur, s'janë e lot në çdo kujtim, por zemra jon nuk dorëzohet, jeton me ndere, me guxim. Tokë e di djegur, nga hiri ngrihet përsëri. Ky është filmi një populli që nuk e humbi kur lirin. Po ta vadimbjen e Kosovës, palotët e nënave të fëmive, kur u dëgjua zëri së vërtetës, erdhi shpresa për një agim të ri. Pas shumë vuajtjesh e sakrificash, lufta mori një kthes vendimtare. Kosova mbajti gjallë shpresën, derisa erdhën ditët e lirisë. Historia nuk digjet kur, ajo jeton në zemrat tona. Liria nuk dhurohet, ajo fitohet me sakrificë. Tokë e di djegur, emër që zemrat ti bashkon. Një film që flet me të vërtetën e që historia e kujton. Lavdit e gjithë atyre që sakrifikuan për lirin dhe të ardhmen e Kosovës. Emrat e tyre jetojnë për gjithmonë në zemrat e çdo shqiptari. Me krenari e sill këtë këngë, që çdo zemër shqiptare ta ndjej, ta nderoj sakrificën dhe të mos harroj kur rënjet e saj. Tokë e di, me krenari, me zemër për me respekt. Studio Muli, ja kushton këtë këngë çdo shqiptari, kudo që jeton në botë, për të mos harruar kur sakrificën, trimërin dhe dashurin për atë dhëm. Historia jeton në zemrat tona, Kosova jeton në shpirtin ton, Shqipëria jeton në gjakun ton. Me respekt dhe krenari, Studio Muli. Tokë e di djegur, Uçkëja. Për atë dheun dhe lirin. Gjaku i dëshmorëve nuk harron.